Ronelës dhe Albanit. Cila do t'jetë kënga që do të shkojë në Eurovision? Ju do t'a fitoj Ronela Hajati, ju do t'a fitoj Alban Ramosaj, kështu komentoheshin paraprakisht në rrjetet sociale pretendentët për fitimtarin e festivalit, prej atyre që festivali ja doli t'u tërheq pa që vëmendjen. Çmimi i parë. 3 2 1 Ronela Hajati! E ja që nuhatja nuk ju gaboj, sepse fitoi njëri prej të dyve. Ronela Hajati dhe kënga Sekret me tekst dhe muzik nga vet Ronela dhe orkestrim nga Marco Polo e me një përforcim nga pas prej 15 valtaresh. Kjo është kënga triumfuese e festivalit jubilar të 60 të Radio Televizionit Shqiptar. Është kënga që do të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision Song Contest 2022, që vitin e ardhshëm do të zhvillohet në Torino të Italisë nga data 10 deri 14 maj. Ndërsa vendin e dytë e fitoi kënga Theje, me thirrjet emocionuese të Alban Ramosaj si këngëtar dhe kompozitor, e Marco Polo si kompozitor dhe orkestrues i këngës. Ndërsa në vend të tretë, dy artist, Rezerta Smaja si këngëtare me këngën E jem Januse, me tekst dhe kompozim nga Shkodra Elektronik, dhe Eldis Arnjeti nga kategoria të rinjve me këngën Refuzoj, me tekst nga Eldis Arnjeti, kompozim nga Bujar Daci dhe orkestrim nga Sajmir Çili. Çmime këto të dhëna pas tërzjat e orësh nga juria përbërë prej Osman Mulës, Agim Doçit, Olsa Toqit, Rozana Radit, Angela Peristerit, Olti Curi dhe Angela Faber. Ndërkoj që çmimi Ferdinand Deda, që u zbulua që në fillim të natës përfundimtare të Fest 60, që u dha prej votimit të 25 instrumentistëve të orkestrës së Radio Televizionit Shqiptar, u fitua nga Endri dhe Stefi dhe kënga e tyre Triumfi i jetës, me autorsi të tre emrave të mëdhenj të festivaleve në vite. Tekst nga Juliana Jorgenxhi, kompozim nga Jetmir Barbulushi dhe orkestrim nga Shpëtim Saraçi. Edhe ndjekësit e sitit europian www.blog.com, përfaqësuesit e të cilit patën lidhje direkte me skenën e festivalit të RTS-s. Votuan dhe vendosën edhe ata në vend të parë Ronela Hajatin, e po në vend të dytë Alban Ramosajn, në vendin e tretë Olimpia Smailajn, në vendin e katërt Endri dhe Stefin dhe në vendin e pestë Gen X. Komentuesit europian pëlqyen autenticitetin e këngëve, faktin që këngët nuk duken komerciale, që artistët dhan shpirtin në skenë, kënduan me zemër të hapur. Natë e fundit e festivalit pati pikpjekje me Eurovisionin edhe me kërcimin e disa prej këngëve përfaqësuese të Shqipërisë në skenën europiane. Edhe në këndimin e disa prej këngëve fituese të Eurovisionit, prej tre këngëtareve tona që kanë përfaqësuar Shqipërinë në skenën europiane, Eneida Tarifa, Jonida Malishi dhe Juliana Pasha. Por pati prap pikpjekje me traditën e festivalit në vite. Këngë që këtë herë u kënduan nga të katër prezantuesit. Emir Jonida Malishi që është këngëtare, por ja morën këngës edhe Kelvi Kadilli, Isli Islami dhe Xhemi Shehu. Festivali që u zhvillua në datat 27, 28 dhe 29 dhjetor, në drejtimin e Martin Lekës, Elton Dedës si drejtor artistik, me regjinë Redi Trenit, skenar të Kozeta Kurti dhe Zefina Hasanit, skenografinë e la vite 60 të Albi Çiflikut, fotografinë e italianve Marco Lucarelli dhe Massimiliano Fusco, e një staf të tërë nga pas të Radio Televizionit Shqiptar dhe bashkëpunëtorëve të tij. Solli 20 këngë të reja në historinë e muzikës së lehtë shqiptare, e mes tyre dhe një këngë breshe e grupit Shega, duke mos lënë kështu me njën edhe botën arbrore shqiptare. Kulminante do të mbetet edhe nata e dytë e festivalit në ndrejtimin e Ardi Gjebreas, natë që ri për të riu 60 vite festival, duke risjell në skenë për çdo këngëtar në garë, në formë dueti, edhe nga një këngëtar legjendar të skenës song. E
ashtu si shpremtuan drejtuesit e ti, se festivalin po e përgatisin me shumë gëzim. Të paktën publiku aty në sken e dëshmoi këtë gëzim, e aty ku ka gëzim, gjithçka tjetër është e mirë.